Mirë të ndërruar shikues, kemi hyrë tashmë në hapësirën e intervistës, ashtu sikur se është bërë ditur pas më shumë se 5 orësh debat, ku vendi votoi projekt rezolutën e propozuar nga Partia Socialiste për ata që e kanë cilësuar si thellim të reformave për mirë qeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030. Për të diskutuar lidhur me këtë çështje, mënyrën se si u zhvilluan debatet, por dhe se si ato pasuan, kam kënaqësinë të ndaj studion me Gazmend Koduzin, antar kryesisë Partisë Demokratike. Zoti Koduz, për shëndes. Faleminderit për ftesën. Ashtu sikur se unë e bëra edhe hyri në fakt, kuvendi e ka miratuar këtë rezolut me 76 vota pro dhe vetëm 2 kundër. Cili është qëndrimi juaj për sa i përket kësaj rezoluta? Me thënë të drejtën, korrupsioni nuk mund luftohet me rezolutën e të korruptuarve. Do të thoni ju, kush e da këtë muhabet. Raportet e shumë institucioneve ndërkombëtare kanë dhënë që qeveria e Edi Ramës është një nga qeveritë më të korruptuara në rajon dhe në botë tashmë, sipas raporteve të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe institucioneve tjera prestigjioze. Dhe kjo rezolut që u përpoq ta paraqiste si një luftë kundër korrupsionit kjo qeveri, nuk është asnjë as më shumë as më pak, është një pengesë që e vjet në këmbët e SPAK-ut dhe gjykatës dhe GJKK-s. Pse e them këtë? Sepse mas 11 vite në qeverisje, Edi Rama nuk ka nevojë për rezoluta për të luftuar korrupsionin. Po të shikojmë raportimet që bën drejtuesit e SPAK-ut, vitin e fundit janë minimizuar raportimet nga institucionet që janë pjesë e qeverisjes së Edi Ramës të deleguara drejt SPAK-ut apo dhe prokurorisë. Kjo do të thotë që nuk ka një vullnet politik brenda këtyre institucioneve për të luftuar korrupsionin. Nga ana tjetër, se sa do ta mbështesi Edi Rama dhe qeveria e tij drejtsinë e re dhe institucionet, sidomos SPAK-un, ne pam para jo më larg se para një muaji me amnistin që Edi Rama bashkë me rithemelimin miratuan, ku prej tyre përfituan gati 100 veta, të cilët ishin në hetim apo të dënuar nga SPAK-u dhe nga GJKK-ja. Pra, e gjithë kjo lojë, po të themi, është një show, dhe në mendimin tim është një kurth, psikologjik për të futur opozitën në përballje me publikun. Për të thënë që shikoj se unë dua të luftoj korrupsionin, kurse këta, opozita nuk do. Opozita nuk do që të luftohet korrupsioni sepse është kundër propozimit tim. Por që në fakt, e shikon faktet kështu publiku apo jo? Shikoj, sepse në fund të fundit publiku, ajo se çfarë i intereson patjetër partive politike është që të ketë pëlqyeshmërinë sa më të lartë në publik apo jo. Dhe një gjë e tillë, si rasti i kësaj rezolute, si mendoni se është marrë nga publiku për te mënyrën se si ju e shikoni? Atëherë, po ta shikosh për te mënyrën se si shikojmë, po ta shikosh lëvizjen, le të themi politike, se kjo është lëvizje politike e Edi Ramës në vitin e elektoral, kemi hyrë në vitin elektoral. Kemi hyrë tashmë, po. Po mundohet që një kundër argument ndaj ti dhe qeverisë ti ta kthejë një argument pro ti, që është korrupsioni që ka mbërthyer qeverinë e tij, por edhe pushtetin lokal që është në kontroll në Partinë Socialiste, ta kthej gjasë me një lëvizje që unë jam pro drejtësisë dhe kundër korrupsionit. Pse e them këtë? Sepse sot kemi një piramidë korrupsioni, duke filluar që nga baza që është pushteti lokal dhe qeverisja deri lart në kryeministri, ku në majtë sa piramidë korrupsioni është zoti Edi Rama. Nga ana tjetër, është thënia popullore që peshku qepet nga koka. Dhe koka e kësaj qeverisje është Edi Rama. Nuk është bishti. Madje këtë metaforë Edi Rama e përdorte kur ishte në opozitë. Tani normalisht nuk ka ndryshuar gjatë këtyre 11 viteve si shpreha popullore që ka filluar të qelbet nga bishti, por qelbet prapë nga koka. Pra në këtë rast koka e këtij peshku është zoti Edi Rama, nuk është ditë. Dhe nga ana tjetër, po të shikosh ka një në këtë rast në lidhje me mbështetjen ndaj institucioneve të drejtësisë, e vetëm një forcë politike që është reale në propozimet që bënë mbështetja ndaj tyre është Partia Demokratike. Pse e them me vetmja? E them me vetmja se në radhë par asnjë drejtues i Partisë Socialiste, Partisë Demokratike nuk ka një problem ose një hall sot me SPAK-un ose me GJKK-n. Po. Pra, kjo është reale, zero. Asnjë. E para, e dyta, Partia Demokratike ka bërë disa propozime për amendime në parlament. Nuk janë, po, nuk janë marrë parasysh. Të cilat janë në mbështetje. Asnjë s'është marrë parasysh dënimi. Ose janë lënë në stok. Kur them nuk janë marrë parasysh, do thotë që nuk kanë sjellë për të diskutuar. Po. Sepse ka patur projekt ligje që Partia Socialiste i ka diskutuar sot në parlament dhe javën tjetër i ka çuar në
ose edhe brenda javës i ka çuar në seancë parlamentare për të miratuar. Edhe kur ka qenë prioritet për tyre, për shembull, ligji për dhënien e pronave publike ndaj oligarkëve, thënë. Pra ishte një ligj me porosi. Pra edhe kjo është një nihilizëm nga ana e Partisë Socialiste që do të luftojë korrupsionin, por nga ana tjetër bën ligje me porosi, që janë ligje korruptive. Me thënë të drejtën. Pra, e kisha të propozimet e Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka bërë propozime për amendime të ligjit për të mbështetur ato problematika që kanë deleguar vetë sistemi drejtësisë. Pra, financimi, qëndrueshmëria, vazhdueshmëria e institucionit. Por, ndërkohë, këto propozime nuk i interesojnë as Partisë Socialiste, as Zotit Edi Rama, as një grupimi tjetër politik. Sepse, aktualisht, SPAK-u dhe GKK-ja janë dy institucionet të cilat por i kthejnë edhe njëherë shpresën e popullit shqiptar për vënien e drejtësisë në Shqipëri dhe për dhënien fund të pandëshkueshmërisë. Dhe këtë tregojnë sondazhe të ndryshme, ku në masë dërmuese qytetarët shqiptar deklarojnë SPAK-un si një institucion shumë të besueshëm. Pra në këtë rast, edhe njëherë po them, pra ky është një show i Edi Ramës për të futur në kurthin psikologjik të opozitës, por çdo gjë, kjo luftë politike bëhet me akte dhe me vepra. Ka një problem këtu, zoti Koduzi, ndjes që të ndërhyj. Ka një problem tani, ajo u miratua. Pra, nuk mund të zhbëhet. Apo jo. Cilat janë mekanizmat, le të themi, që ka opozita, qoftë ndarë, qoftë bashkuar, qoftë në copa, si do qoftë ajo, për të dalë përballë kësaj dhe për ta kundërshtuar? Shiko, në radhë të parë, kjo, siç e thatë dhe ju, u miratua. Kalon në parlament. Dhe Partia Demokratike përsëri qëndron amendamenteve apo propozimeve që ka bërë. Dhe i bën thirrje Partisë Socialiste, kryetares parlamentit, që këto amendamente të sjelli për të votuar në parlament. Për të parë, një herë mirë, nëse me të vërtet janë për krah drejtësisë në institucionet e SPAK-u, apo janë kundër. Qofse janë vërtet pro tyre, atëherë le të sjellin të miratojnë ato për të forcuar punën e këtyre institucioneve për të mbështetur më shumë. Dakor? Nga ana tjetër, mbas 11 vjetë, nuk ka nevojë që Partia Socialiste të bëjë një votim të një deklarate në parlament se ne do bëjmë kështu apo do përmirësojmë vetë mirëqeverisjen për Shqipërinë 2030 gjithçka më radh. Ti ke institucione në dorë. Pra, ato institucione që kanë brenda qeverisjes, që ka dhe çdo institucion tjetër përveç qeverisjes ka çdo ministri apo çdo drejtori, ka institucionet e vetë kundër korrupsionit, duke filluar që nga auditusi brendshëm dhe deri te ato që quhen bilbilfyrësit, sepse e miratuan me të madhe ligjin atëherë për bilbilfyrësit, kanë për detyrë që të identifikojnë personat që merren me korrupsion dhe të çojnë përpara drejtësisë. Por nga raportimet e institucioneve përkatëse doli që këto nuk po luajnë rolin e tyre. Pra do të thotë që nuk ka një vullnet brenda qeverisjes së Zotit Rama për të luftuar korrupsionin. Përkundrazi, ka një vullnet për të penguar institucionet e drejtësisë. Qofse ju kujtohet, Zoti Rama tha, këtu nuk është Republika e prokurorëve, tha. Pse? Sepse institucionet po trokisnin ke dyert e njerëzve të rëndësishëm për Zotin Rama dhe kishte frikë se mos zbulojnë ato dokumenta apo ato skema korrupsionit, të cilat janë të drejtuara prej tij. Dhe në dijenin time, ata e ka thënë sepse ka vajtur BKH-ja ka trokitur në kryeministri për të marrë dokumenta. E keni të vërtetuar këtë si informacion? Unë them që është i vërtetuar, ju mund ta konfirmoni. Edhe nuk janë liruar që ti marrin dokumentacionat për Rusia. Prandaj edhe e ngriti zërin kundër institucioneve Zotit Rama. Pra, ju thoni që kjo projekt rezoluta është një mbrojtje në thonjza që kryeministri Rama është duke i bërë vetvetes? Kjo është ose të tive? Në një farë mënyre, në mënyrën direkte, në mënyrë direkte me këtë projekt rezolut, Zoti Rama po përpiqet që të vendosë gur apo pengesa në përkëmbët e SPAK-ut. Dhe në mënyrë indirekte të mbroj njerëzit e tij, të cilët janë pjesë e hetimit të këtij institucioni. Pra, mundohet në mjet të kësaj rezolute ta vendosë në kontroll. Pra, të vendosë në kontroll këto institucione që si ka vetëm në kontroll, që i kanë dalë jashtë kontrollit. Ka ndonjë mënyrë që t'ia dalë nëse plani i tij është ky? Unë nuk besoj që do t'ia dalë. Më kollaj. Dhe pse do të dështoj? Më kollaj. Unë mendoj që më kollaj bie nga pushteti i Zotit Rama se sa vjetë në kontrol SPAK-u nga Zotit Rama. Pra mendoni që SPAK-i ka të gjithë të mbrojtjen ndërkombëtare? Unë mendoj që ka në radhë të parë ka opinionin publik mas vetës, shumë i zdërmuese, ka Partinë Demokratike mas vetës, po sigurisht që ka ndërkombëtare të cilët kanë investuar
të këto institucionet drejtësirisë së re me qëllim për të dhënë fund pandëshkueshmërisë dhe për të dhënë fund edhe korrupsionit dhe kapjes së shtetit në korrupsionin, po sidomos aleancës politik krim në Shqipëri. Zoti Kotuzi, për ta vijuar edhe më tej mendimin tuaj, kisha një tjetër pyetje për sa i përket pikërisht edhe këtij besimit që ju thatë që është në fakt i rritur nga ana e qytetarëve për SPAK-un. Dhe doja të ty pyesja, duke marrë parasysh të fakt, i cili është pohuar në mënyrë të vazhdueshme nga deputet, analist, pra në le ta themi kështu në shumicën ndërmuese, ë? Pyetja ime është, në momentin që i ngrihet sa më shumë besimi SPAK-ut, ai ulet partive politike? Nuk është detyrimisht kështu, sepse SPAK-u nuk konkuron me partitë politike, janë në dy fusha të ndryshme. Se duket sikur po tentohet një farë konkurrence për të marrë pëlqyeshmërinë e publikut, meqense SPAK së fundmi e ka marrë këtë pëlqyeshmëri. Nuk besoj se është konkurrencë për marrje pëlqyeshmërie, besoj që është frikë nga SPAK-u e atyre personave të cilët janë të korruptuar. Është konkurrencë për marrje pushteti? Kush mbështet SPAK-un është më favorit? Jo, kjo tregon kush mbështet SPAK-un, tregon se në cilin anë është në anën e drejtësisë apo është në anën e korrupsionit. Në qartë. Pra, Partia Demokratike është në anën e drejtësisë, është në anën e institucioneve si punën e SPAK-ut GKK-ja, është në anën e qytetarëve shqiptar, është për të dhënë fund kësaj kapjes së shtetit, pandëshkueshmërisë dhe sidomos atë që gjithmonë përdoret si term që mund të jetë klishe, por tranzicionit politik, social, ekonomik që ka që po përjeton Shqipëria. Nga 91-shi, jemi në 2024 dhe jemi i vetmi vend i lindjes që nuk e kemi mbyllur akoma apo ta quajmë tranzicionin politik. Në termat është quajtur tranzicion politik, po është domethënë që nuk ka një përmbysje të ose një heqje nga skena të politikanëve të vjetër, të cilët kanë kapur politikën për fyti apo të elitave ekonomike këtu në zgjedhjet e ardhshme në shkojmë me të njëjtët lider të njëjtave parti apo jo. Fatkeqësisht po. Një pjesë të tyre po, janë politikanë që kanë qenë në fillim të viteve 90, apo që kanë mbi 20 sa vjet, që kanë 20, për shembull zoti Rama që është kryeminist, ka qenë 98-ën. Ministër, kryetar bashkie, kryeminist e kështu me radhë, pra është një nga, mande mund të themi, politikani më i gjatë në pushtet, në karrige, në Shqipëri. Dhe se sa zoti Berisha, apo zoti Meta, apo të tjerë. Pra, fatkesish kjo është, por unë mendoj që 2025 do të jetë fundi këtyre klasa politike, sepse qytetarët shqiptar në një farë mënyre po e tregojnë pakënaqësi ndaj kësaj klase politike qeverisë aktuale me ikje. Pra gjatë 11 viteve të fundit, pothuajse nga raportet ndërkombëtare, rreth 600.000 shqiptarë janë larguar nga Shqipëria, kanë kërkuar azil dhe kjo është një situatë kur një shtet nuk ka luftë dhe krahasohet me vendin që ka luftë si punë Siria, unë do të thosha që është një genocid ndaj popullit shqiptar. Me që se jemi të qështja zgjedhjeve, po, zoti Kotuzi, se do doja që ta shtjellonim edhe pak më tepër sa i përket kësaj qështje, duke marrë parasysh edhe reformën e shumë pritur që është diskutuar kaq shumë reformën zgjedhore. Po, mendoni se do të arrihet, apo nuk do të arrihet? Dhe kur e marrë parasysh reformën zgjedhore, në fakt ndoshta jo të gjitha pikat që janë diskutuar, por po flasim këtu edhe për votën e diasporës. Për shembull, mendoni se do të arrihet që të aplikohet pavarësisht se diskutimet duket sikur kanë arritur në një pikë të rëndësishme dhe duket sikur po bëhet. Si do të vi situata? Atëherë po të kthejmë pak mbrapa në kohë, të bëjmë një analizë të situatës që kur është krijuar Komisioni i Reformës Elektorale, kur bashkëkryetari Komisioni që i mbaroi mandati, po. Që ta kuptoj publiku. Partia Demokratike në nëntor të vitit kaluar ka depozituar disa propozime të saj në këtë komision dhe në parlament. Po. Për reformën elektorale, duke filluar që nga vota e diasporës, numërimi elektronik, listat e hapura, Shqipëria një zonë zgjedhore. Pra, në farë mënyre për t'i dhënë fund të gjithë atyre problemeve që raportet ose BEODIR-it apo të institucionet të ndryshme ndërkombëtare evidentojnë në fund të çdo zgjedhje. Pra, është blerja e votës, është intimidimi i votuesve, është përdorimi i institucioneve shtetërore, makinës administratës shtetërore, të fondeve të saj, gjithçka me radhë, pra, që ka çuar në deformimin e vullnetit të votuesve. Por nga ana tjetër kemi që gjysma e shqiptarëve, ose gjysma e shqiptarëve janë jashtë. Edhe duhet vinë në Shqipëri për të hedhur votën. Për të votuar, po. Gjë që është pothuajse e pamundur sepse ka koste ekonomike, por edhe ndërkohë duhet të lënë vendin e punës, të largohen për një kohë të caktuar.
Ndërkohë që jo më larg se vendet tjera, po themi vëllezërit tan Kosovë, e kanë zgjidhur këtë punë, ku pavarësisht se qytetarët e Kosovës banojnë jashtë, ato kanë mundësi të votojnë. E kanë zgjidhur këtë mënyrë. Teknologjia tashmë e bën të mundur që njeriu të votojë në çdo vend të botës. Madje mund të themi edhe në hënë botë tjetër, voton. Është votimi elektronik. Votimi elektronik është një aparatur, Tirana e ka bërë këtë votim elektronik dhe më përpara, aparaturin lloj si punë posit apo pikave ku tërheqim lekët me bankomatit, shkon dhe voton dhe s'ka, nuk ka nevojë për shumë saltanete në këtë drejtim. Por ka nevojë për vullnet politik. Dhe këtu vullneti politik nga Partia Socialiste nuk ekziston. Dhe fatkeqësisht ky vullnet politik nuk ekziston edhe ke pjesë e opozitës, që ishin edhe pjesë e komisionit të reformës zgjedhore fillimisht. Pavarësisht se ishin pjesë e saj, mbërtisë sikur nuk ishin të përfaqësuar, por fatkeqësisht ishin të përfaqësuar të gjithë rrymat aktorë dhe faktorë të opozitës në atë komision. Dhe e sabotuan sa që i mbaroi mandati. Madje edhe ky komision tjetër që është bërë, shikojmë që nuk ka vullnet për ta çuar para këtë agjend. Pra vota e diasporës rreth parë, votimi elektronik për të menjanuar deformimin e vullnetit gjatë numërimit, ke parasysh jo ishte me shenjë, jo ishte pa shenjë, jo ja hodhi votën e Gazi, hodhi Katerinës apo vice versa. Pra për të hequr gjitha këto, votimi elektronik mbyll punën dhe sa mbaron votimi, deli rezultati më i hesh, nuk ka nevojë 5 ditë, 7 ditë apo 14 ditë dhe të zihen njerëzit me karrige me njëri tjetrin në zonën e qendrës së votimit. Pra dhe ky komision nuk e ka këtë. Madje mund të them që ka një deal midis tyre, midis Partisë Socialiste dhe rithemelimit. Por mos bër asnjë gjë për këtë. Ka një pakt, ka një pakt për tyre. Po ne shi dukshëm apo pa dukshëm, s'ka rëndësi si e kanë bërë paktën, rëndësi kanë ne shikojmë rezultatin. A që ato nuk po hecin para me agendën e reformës zgjedhore në këtë ditë. Le të marrin, nëse kanë realisht, nuk po themi që Partia Demokratike ka çdo gjë perfekte, por ka një propozim. Është vetëm një forcë që ka bërë një propozim të shkruajtur. Qartë. Që është në parlament. Ta marrin, ta diskutojnë dhe ta votojnë, jemi pro apo jemi kundër. Ta shohë populli shqiptar se ku janë, por nuk duan që të pozicionohen me vot, por bëjnë lojra fjalësh. Kodozi, me qëse kjo është një temë më e gjatë, ne do të duhet që ta zhvendosim për një moment të dytë, me qëse kemi arritur edhe në fund të kësaj hapsire të intervistës, ju falenderoj shumë që e gjithet kompër ta zhvilluar. Falenderoj shumë, për ftesën, ishte kënaqësi.